Këtë të diellë, pista e kreshmëve kisha kremton kujtimin e shën Marisë së Egjiptit. Jeta dhe shembulli i saj vendosën të kujtohen në periudhën e kreshmës për të dëshmuar se shpëtimi është i njëjtë si për burrat ashtu edhe për gratë. Kisha ortodoksi referohet shembullit të kësaj gruaje Marisë nga Egjipti, e cila jetoi në shekullin e 6. Pjesën më të madhe të moshës rinore jetoi si mëkatare, por jeta e saj ndryshoi kur kuptoi zbulimin dhe mesazhin e dashurisë së Perëndisë. Ditën e festimit të lartësimit të kryqit të nderuar të Zotit, në 14 shtator, një forcë padukshme e ndaloi të nderoj kryqin brenda në kishë në Jeruzalem. Ky është një mesazh i Perëndisë tek Maria, e cila të ditë gjendej në Jeruzalem për të ushtruar prostitucionin, mëkat të cilin e ushtronte prej 17 vjetësh për përfitim monetar. Shfaqja e Perëndisë tek Maria tregoi se pavarësisht gjendjes mëkatare të tij, njeriu ka shpresë për të shpëtuar, pasi brenda njeriut gjendet akoma imazhi i Perëndisë, megjithëse i venitur. Pas kësaj shfaqje, Maria mori vendimin duke i ofruar Perëndisë pendimin me fjalë, mendje dhe veprim, dhe mori nga Perëndia hirin e tij, i cili ndryshon dhe transformon qenien njerëzore. Ajo shkoi për 47 vjet në shkretir, ku pendimi, lutja, kreshmimi dhe reflektimi ishin të pranishëm çdo moment të jetës së saj. Ajo jetoi në shkretir, duke treguar se mëkati mund të bëhet shpejt, por largimi i tij është një vepër që kërkon një angazhim titanik. Ajo dha shpirtin pasi takoi priftin Zosima, i cili e kungoi me trupin dhe gjakun e Krishtit, duke treguar se pendimi bëhet i plot kur njeriu bashkohet me trupin dhe gjakun e Krishtit, me kishën e tij, e cila është trupi i tij. Kështu, ajo shpëtoi kur u pendua, besoi, shpresoi, por mbi të gjitha kur u bashkua me Krishtin. Sot kur jam drejt finalizimit të kohës së kreshmës, besimtarët e krishterë ortodoks ftohen të ndjekin shembullin e pendimit, të lutjes dhe kreshmimit të Shën Marisë së Egjiptit.